Përshëndetje të gjithëve dhe faleminderit që erdhët në këtë mbrëmje festive. 12 vjet pavarësi, një duartrokitje e fuqishme. Të nderuar miq dhe vëllezër, motra dhe të gjithë juve që jeni të pranishëm në këtë sallë, nxënës të shkollave të arsimit plotësues shqip në Londër. Jemi mbledhur sot për të festuar 12 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Jemi mbledhur për të thënë fjalën tonë, për të thënë atë që e thonë brezat të cilët u lindën dhe u rritën këtu në metropolin britanik në qendër të Londrës. Do të flasim shqip sot. Do të flasim shqip në këtë ditë të shënuar. Ashtu siç ka qenë synimi dhe qëllimi të gjithë atyre organizatorëve që janë sot në këtë sallë, për të mbajtur gjallë gjuhën shqipe, traditën dhe kulturat shqipe. Gëzuar dhe njerë, 12 vjetorin Kosovë. Dhe me njerë, me ndimën e DJ-t që do ta kemi me ne sot, Zotit Mërgim Dragjoshi, do të kërkoja që të ngrihet në këmbë për të nderuar intonimin e himnit të Republikës së Kosovës dhe himnin kombëtar. Faleminderit. Faleminderit të gjithëve. Të nderuar pjesëmarrës, sonte në këtë mbrëmje festive, në këtë 12 vjetor të pavarësisë së Kosovës, na nderon shkëlqësia e tij, ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Britaninë e Madhe dhe Republikën e Irlandës, Zoti Ciriaco Circo. Le ta presim me duartrokitje. Gjithmonë, ambasadori i nderuar ka qenë i pranishëm në të gjitha aktivitetet, në të gjitha takimet dhe kudo, jo vetëm në gjëra festive, por kudo ku i përket integrimit të shqiptarve në mbretërinë e bashkuar. Një duartrokitje e vazhdueshme për të gjithë pjesëmarrësit në sallë, për të gjithë ata që janë të përkushtuar, jo vetëm për këtë natë festive, por edhe për integrimin e shqiptarve dhe të brezave të cilët meritojnë një duartrokitje të vazhdueshme. Si fillim, do të bëja një ndryshim në këtë platformë, në këtë program të prezantimit sot, duke ftuar të gjithë ata të cilët gjithmonë kanë qëndruar prapa kuintave, por sot dua t'i ftoj këtu në skenë, duke filluar nga kryetari dhe i palodhur i komunitetit shqiptar, një nga figurat qendrore në organizime të tilla të shkëlqyera, Zotin Lutfi Vata. Drejtuesin e shoqatës prestigjioze, një nga shoqatat që ka treguar familiaritet dhe përkushtim, drejtuesin e shoqatës Peja, Zotin Nevzat Agolli. Normalisht, jo nga ralla, por nga prezenca e tyre, shoqatën Arbëria, me Rezi Hykaj dhe Matilda Halilaj. Zotin Marcel Rexhepi, drejtues i shoqatës së Redingut. Nga shoqata e krijuesve në mbretërinë e bashkuar,
Zotin Sherif Blaca, Gjevit Gasa, Selman Lokaj dhe Sami Islami. Në frontin e parë kemi ata të cilët do të na zëvendësojnë. Dhe ky ndoshta do të jetë mikrofoni fundit për para jush në prezantim, kështu që radhën e kanë brezat që do të na pasojnë. Kjo ka qenë dhe dëshira e fundit për ta thënë me një duartrokitje për këta breza për të cilët ne duhet të përkushtohemi gjithmonë. Të nderuar miq, në këtë sallë na nderojnë intelektual të shkëlqyer, aktivistë të cilët gjithmonë kanë sakrifikuar nga koha e tyre e lirë, nga koha e tyre e çmuar. Ftoj Zotin Naim Hasani, Lavdrim Krashi, Fatmira Alushi, Milinda Zagragji dhe Fatmira Bodinjaku. Ju lutem, ju ftoj këtu. Dhe normalisht, ndërsa fjala kryesore do të jetë sot në këtë natë të veçantë festive, në këtë 12 vjetor të pavarësisë, fëmijëve të shkollave të arsimit plotësues, unë do të dëshiroja që të presim me duartrokitje të gjithë organizatorët e këtij evenimenti dhe mikrofonin po ja dorëzoi Zotit Vata. Të nderuar bashkëdëtar, të nderuar vëllezër e motra, i nderuar zoti ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Mbretërinë e Bashkuar Zoti Qirko që gjithmonë i pranishëm mes neve, gëzuar 12 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Ne si shoqata, si bashkëpunëtor, në emrin e gjithë bashkëpunëtorëve, gjithë kolegëve, jemi dhe do jemi gjithmonë për këta fëmijë të mrekullueshëm. Normalisht që sot na nderojnë shumë këngëtar, na nderojnë shumë këngëtar nga gjitha trevat shqiptare, tu që do i merrni vesh më vonë, por qëllimi kryesor dhe objektiva tona kryesore të çdo shoqate që është mbretërinë në Mbretërinë e Bashkuar është të mësojmë gjuhën shqipe fëmijëve tanë. Dhe të nderojmë këta fëmijë, të punojmë për këta fëmijë dhe të jetojmë për këta fëmijë. Gëzuar nuk do zgjatemi shumë, do japim fjalën ambasadorit të Republikës Zotë Qira Kuqirva dhe do vazhdojmë me programin vazhdim. Atëherë faleminderit, le t'i përcjellim me duartrokitje të gjithë organizatorët. Fjalën e ka ambasadori i Republikës së Shqipërisë, shkëlqësia e tij Zoti Qiriako Qirko. Faleminderit zoti ambasador. Faleminderit ju që më ftuat në këtë ditë veçantë për gjithë shqiptarët. Kudo ku banojnë, shqiptarët e Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, shqiptarët e Britanisë Madhe, aty jashtë dikush më pyeti se ambasador tha po sot është festa e Kosovës. Po ju pse do të përshëndesni? E thash kjo është festa e shqiptarëve, sepse shqiptarët kudo ku jetojnë nuk i kanë festat e ndara. Historia politika na ka ndarë shekuj më parë. Për fatë mirë, shekulli që jetojmë është shekulli shqiptarëve. Gjej rastin në këtë event që ndoshta të ndaj me ju edhe disa nga kujtimet e mia. Shumë vite marë, unë kam 30 vjetë që punojnë shërbim në jashtëm, vite më parë një zyrtar i lartë serbë më thotë që ju shqiptarët e Shqipërisë jeni ndryshe nga shqiptarët e Kosovës dhe vjoj duke bërë disa komplimente. Më nervozoj pa fund, por i thash që jemi absolutisht njëjtë, nuk kemi asgjë të ndryshme, na ka ndarë historia, na ka ndarë politika e shtrëmbër, por ne po punojmë për të ardhmen, për të bashkuar në një Europë bashkuar, ku Shqipëria, Kosova, Serbia dhe gjithë vendet e tjera do jenë pjesë të familjes europiane. E thash këtë jo pa shkak, sepse vazhdon edhe sot të ketë tentativa për të ndarë shqiptarët në shqiptar të veriut, të jugut, të në bazë të feve e tjera me radhë. Të gjitha këto janë tentativa të atyre që nuk ne kanë dashur kur të mirën. Shqiptarët janë një, shqiptarët kanë një zemër, shqiptarët kanë një flamur, e them simbolikisht një flamur, pavarësisht se jetojmë në dy shtete, pavarësisht se kemi dy simbole, dy hymne, por asgjë nuk i ndan shqiptarët. E thash dhe më parë, ky është shekulli i shqiptarëve. Dhe unë besoj që me iniciativat e reja, sikur se janë, Shengeni Ballkanik, do të eliminoj kufit edhe politik ndërmjet shqiptarëve,
do të bashkoj ekonomitë e dy vëndeve dhe më shumë, sepse kemi dhe shqiptarët e Maqedonisë, dhe do të realizoj hapasapi atë dëshirë në madhe që mes shqiptarëve, ku do ku ata të banojnë, të mos ketë kufi, qoftë edhe politikë. Kështu që me këtë rast, është edhe momenti të nderojmë ata të cilët na sollën në këtë ditë për cilën po festojmë sot pavarësinë e Kosovës. Nuk duhet harojmë që ka qenë sakrifica qindra vjeçare, gjaku lumi derdhur i shqiptarëve që na solli këtë ditë. Por të mos harojmë edhe ata luftëtarë të rima, të ushtrisë qindrave të Kosovës, që në ato ditë vështira demonstruan se vendi ka Zot. Dhe së bashku me angazhimin që patën, fuqitë të mëdha, miqtë tanë të mëdhenj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe qeveria e madhërisë saj, Mbretërisë së Bashkuar, bën realitet ëndrrën shumë vjeçare, shekullore shqiptare. Dua ta përsërisë se të mos e harojmë asnjëherë. Ka qenë vendosmëria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe vendosmëria e qeverisë së Britanisë së Madhe për të ndërhyrë dhe për të thënë dal gjakderdhjes, genocidit, pastrimit etnik që bëjë nga regjimi Miloševićit. Kështu që duhet jemi për herë mirënjohës vendit ku jemi sot, qeverisë madhërisë saj dhe shprehim mirënjohjen tonë me kontributin në shoqërinë këtu ku jetojmë. Pra dhe njëherë gëzuar edhe e gëzofshim dhe për shumë e shumë vjetë këto festat për bashkëta. Faleminderit. Faleminderit, zoti ambasador. Dhe normalisht, si që thash që në fillim në këtë salë të nderuar, kemi mjaft figurat të nderuarat komunitetit shqiptar, që na kanë përfajsuar dhe njësisht në mjaft fushat të ndryshme. Në mos mundësi për t'i përmendur të gjithë, do t'ju ftoja me një duar trokitje për të gjithë, të cilët shkëlqejnë pa dyshim në të gjitha fushat. Por nuk mund të le pa përmendur një përshëndetje që na ka ardhur si mesazh në telefonin ton për njërin nga organizatorët e këtij evenimenti, zotin Përparim Rama, një arkitekt, një figurë intelektuale e respektuar dhe drejtues e UKIP Albanian Professionals. Një duar trokitje për të gjithë ata të cilët janë plot në këtë sallë. Atëherë le t'ja japim fjalën më njëherë të nderuar miq fëmijëve. Dhe programi kryesisht sot do t'jetë kryeqendra e tyre. Le të shohim frutet e tyre, përgatitjen e mrekullueshme të këtyre fëmijëve, të këtyre brezave të ardhshëm, që do ta mbajnë gjallë gjuhën shqipe siç e theksova, traditën dhe kulturën shqiptare, të përgatitura nga mësueset e shkëlqyera, Aida, Klodiana, Kela, Anila, Rozana dhe Shukria. Dhe më njëherë, kryefjala e ditës do t'jetë poezia Kosova Republik nga Greta Zeneli. Le ta presim me duar trokitje. Çkan këto male që buqasin, çkan këto njerës që therasin, çka Kosova që ushton, çka Prishtina që këndon, çka Shqipria që valzon, çfar fest është kjo val, a mos është kjo fest të rral, Republikë Kosova u shpal, a si kur të vrarët ishin gjall, që me gjak e len këtok, për me gëzu sot në këdit, Kosovën me pa Republikë, Trim shqiptar Adem Jashari, qohu brebur prej ativari, thirë deçanin e Drenicën, Prizrenin e Mitrovicën, Suareken e Gjakoven, Pejen e Fush Kosoven, Shqiperin e Qamerin, thua i si sot ke një gëzim, kë gëzim i madh, trojët shqiptar kur së shpar, vëlezër dhe motra, festoni këdit, se me shumë malë sot e kemi prit, Natën që do të festojmë, me malë ne në mërgim, juve dhe t'ju kujtojmë, dëshmor të vendit tim. Ne festim ne bashk jemi, të bashkuar do jemi gjithmonë, me vetë marim ku do t'vemi, oj Kosovë martirja jonë. Faleminderit, duke përshëndetur dhe duke duar trokitur këtë interpretim të mrekullueshëm të Greta Zenelit, juftoj për një duar trokitje, për një shqiptar të mrekullueshëm, për një nga shqiptarët që ka dhënë kontribut të vazhdueshëm për komunitetin shqiptar, sidomos për çështjen e Kosovës, intelektualin e nderuar, zotin Agron Loza. Ju lutem.
Të nderuar miq, është një poezi nga grupi parashkollor. Dhe këtu janë emra të cilët vërtet do të meritojnë vëmendjen tuaj se flasin një gjuhë të bukur shqipe, por janë edhe njësër emrash të bukur shqip. Rozafa, Zerina, Erisa, Omeri, Rej, Arja, Elmadina dhe Aimar, një duar trokitje. Dhe ata do të vinë me këtë poezi të mrekullueshme. Leti mirpresim. Një duar trokitje. Si e ke emrin? Ua, sa vend i bukur. Kush je ti? Unë jam Toka me ambët se njënta. Unë jam Mali, mëri lajtë në bot. Unë jam Fusha me e gjebën në bot. Unë jam Qeri me këtë bot. Unë jam Lulja për këtë bot. Dhe vërtet je Lule, një dorë trukitje. Unë jam popli me zemët mëllë. E ku ka më bukur pra, dhe normalisht, tani është poezia Bakti e Bujsi, të cilën do t'a intonoj Laura. O sa fjallë mësojmë shdo dit, gjuha ju në banë shdo lit, kur flas unë e kur flet ti, në dëgjojnë me dashëri. Me vite jam larguar, i dashëria dhe, por nuk do kam haruar shumë amëlje. Erdi dita që flamurim gjasht yje të valoj, edhe Kosova lirin të fitoj. A për shpirë si gjyshës, të lo musu në gu, lullës me jërë, po musu këpu. Pra ndaj dore vrapin, prit pak musu në gut, lullës me rjerë, po musu këpu. Në këtë ditë pukër, në këtë ditë lëndërës, unë edhe gjithë shqiptarat festojmë ditën e panvarësisë. Gëzuar këtë përvjetur, gëzuar sot më të përjet, Kosovë, Kosurbar dhe Debore në copë e Shqipërisë e vërtet. Kosovë në natrimave, do kazanëve me flamur, të kujtojmë sot në ditën e lirisë, Kosovë e bukur në zemrën tonë. 17 shkute, dit e moda, në Kosovë hedhin volën, pleqë të rinjë, gëzua të moda pavësi. Ndërsa do të përgatitemi për këngën Shqipërio në naime, e cila do të këndohet nga të gjithë fëmijët, Albuk TV dhe personalisht drejtues i këtij televizioni zoti Helidon Kastrati. Një duar trokitje për të. Atëherë edhe një herë një duar trokitje për këtë televizion të mrekullueshëm të komunitetit shqiptar. DJ, të lutem kënga. Shqipëria në naime, ndonë se jama i mërguar, dashurin të ndë zemëra, kur s'ka me harruje. Shëllë e qindjë kopë
është tejet emocionuese kur e shikoni pra këto fëmijë të mrekullueshëm janë në këtë interpretim kaq mallështor që ngrejnë emocion sallën. Është kënga pra që neve gjithmonë na emocionon. Por nuk mund të ndërprisni duart rokitjet për një zë kaq të bukur shqiptar që vjen përsëri nga Greta Zeneli me poezinë e shtrenjta pavarësi. Le ta presim me duart rokitje. Shtatëmbëdhjetë shkurt 2008, ditë e diellë, e bekuar e bardhë, historike për shqiptar, në mes të valdhëve e lotëve, emocioneve që shkundin bjeshk, u ktheve në shtëpi, i shenjti emër pavarësi, na thanë, po nuk u pajtuam të jetojmë pa ty, në këtë dhekë kur dikur ishim vesh ne, dhe një zotë mbi ne, lugin e lugin, detë me detë, bjeshk e në bjeshk, tokë e në qjellë. Me sheku ju fruam uj, buk, krip e zemrë për halëgji, të pastret i bëm e shtëpi, slavët këtu gjetën liri. Mik pritja i trimroj ardhët sakët, na vrau buka dhenë, një dit na thanë se ky vend i tyre paska qenë. Me pend, armë, djersë e gjakë, luftuam për ty dit e natë, e na u duk pak, po nuk pat forës që na trembë, nuk pat burg as tortur që mendje na e thenë. Për fitorën tonë, sakrificat nuk patin kufi, luftuam me gjenerata, pa uretje, me dashuri për këto, për pavarësi. Kjo ditë shkurt i 17, qoftë bekuar jetë me jetë, por një që të kem gatë paret, mos hara gjakun e varet, se as kush të ndarë s'na dënë, gjema brezat na i malkon, s'do ketë kush se qfar këndon. Gjithandej u ju shqiptar, një urat për ditë mbar, për gjak shqipe jene damar, sa me shpejt në bashkim komptar. Është një këngë e bukur, oj Kosovë, sa shumë të dua. Kënga do të këndohet nga grupi të rriturve me emrat të respektuar që meritojnë duart rokitje, dhe mendoj se duart rokitje dhe tyre duhet jenë të forta. Për Eleksan, Michel Denisi Elma Eni, një duart rokitje fuqishme derisa kënga të vazhdoj. Tani e ka rallën grupi të rriturve me Denisin, Oltën, Erionin, Enin, Elma, Eleksa, Laura, Michel, Andriti, Adis, Alvi, Urani, David edhe Tiara. Është një poezi pra nga grupi i të rriturve. 17 shkurtje, sa ko kanë kaluar derisa erdi kjo ditë, sa shumë njerëz janë flijuar, sa shumë kemi pritë. Plot sakrifisa e mundime, pa vuajte, pa drejtësi. Kaloj kjo Kosova ime, qatë rrugës për pavarësi. Sa e shenjë, e sa qmur e shkjo dit, sa me malë thërazim, Kosovë Republik. Enda shekullore e shqiptava jeti, amanetja e tyre që ronë për liri, fjole a pavarësi. Për mes qeljet, kraho për povitit ti, me prit Kosovë që ta shuaj malin,
hape krahët e ta marrë energji, janë dërë amrit këti mërgjimtare. Kosovë të një dhimbjet, dhion që e ite me gjak, lutët e një Kosovë që e me mbytur në dhe dit. Faleminderit. Në betejën më të repta, në rebeshin më të mëdha, gjithmonë bota e pa. Pa të burat të pa trembur, pa të dhetrima me flet, që me duar pritën u fit, tani për Kosovën këtë bukuroshe, do qilin lullë me lerin, bashke me briza që do të vinë. Vimja ime, dashuria ime të emrin Kosovë. Vimja im ka potretin e Kosovës. Mali im ka frimemarjen e Kosovës. Shprisa ime është e nesërmja e Kosovës. Ëndra ime është e syri i Kosovës. Zhgjimi im është një djeli ngroftë e Kosovë. Unë nuk jam pjesë, as copë, as fragment. Unë jam Kosova, unë jam Shqipëria. O Kosovë, o Kosovë, o tokë e lagër me gjakë, e te uje për gjakre e drinit plak, o jo malet e larta me dëbor, ju që Kosovës i thurët këror. O ju trima që luftuat për këtë troj, ju që mbrojtet këtë djep Kosovë, ju që vat jetën e dërve gjak, për Kosova ju morët hakë. Ju vasha shqiptare, vasha atrime, ju bat nusre me gjak lirie, nusre të stolisëra me flamuri korore, sa i e ju paska nusërie për Kosovë. Kosovë mërë këta trima e futin e gji, Kosovë shumë të deshin këta ty, Kosovë, Kosovë, krenari, dëshmore të përqafu anë ty. Ta puthën Kosovë të endin dhe, Kosovë dashu shfar nuri ti ke. Kosovë hiqe me këtë shami zezë, shumë trima për ty kanë vdek. Hiqe Kosovë, hiqe shami në zezë, se për ty Kosovë vdicën për pragën e shtepisë. Gjatë të britëm, rezit djeli, me shumë shekuj e dekada, kuro lulesh midis prili, të sfiduan në barikada. A kole sheshëve të Dardanis, shtatëve shkurti me Borasar, tretin zemër e Shqipëris, lava vulkanin ma mazjarë. Për ty se që na do gjimali, nuk të lejonin të vidot, kur së të leshojnë për se gjalli, për ty derdhëm gjakelot. Me gjithë shpirë në buzë qesh, nusja jonë në kuvend, palë lartë rrugave e në shesh, në zemra to në zure vënd. Në balë të valës, nusja jetës, das më të tjil s'ka parë bota, që nga Një duart rokitje për këta fëmijë të mrekullueshëm, për mbajtjen gjallë të gjuhës së bukur shqipe. Dhe normalisht, tani skenës do t'i hapim pak vend, sepse përgatisim një nga vallet më të duartrokitura shqiptare. Kudo, në të gjitha trojet ku janë shqiptarët në vend, në trojet e tyre etnike. Është vallja e Shotës, dhe ajo do të vi nga Urani dhe Michel. Do të jetë një valle që meriton duartrokitje dhe normalisht që do të shikoni që ka emocion. Le t'i presim. Thank you.
Pas këtyre emocioneve të mrekullueshme që solli valli Ashotës, është një surprizë e ditës. E ku ka më bukur, kur mësuesja dhe nxënësja. E sjellin këtu mes jush një ese dhe një poezi të bukur. Një poezi të krijuar nga vetë mësuesja dhe nga nxënësja një interpretimi shkëlqyer. Le t'i presim me duart rokitje, pasi ata kanë dëshirë që të prezantohen vetë. Ftojmë Anila Kadia dhe Oltën. Mirë mbrëma, gëzuar festën e Kosovës. Jam pak e emocionuar se mua nuk më pëlqen skena, por sot ju jeni në shtëpin tonë. Kjo është shkolla jonë, kur çdo të shtunë, mbi 50 nxënës vinë, pa u lodhur, me prindrit e tyre, nga ora 11 deri në orën 2 dhe më shumë. Ndaj, mirë se erdhët në shtëpin tonë. Unë jam mësuesja. Olta. Unë jam Olta. Olta ka një poezi shumë të bukur për Kosovën. Neve e kombinuam vetë këtë, që unë të jem pak përfaqësuese e nënave, e bashkëshorteve, e motrave, e grave shqiptare. Dhe sot këtë eseja kam dedikuar atyre. Gjithashtu Olta përfaqëson brezin e ri. Vajzat, fëmijët që lindin në Londër, vajzat që rriten dhe që edukohen nga nënat e tyre, së bashku me baballarët. Por unë shoh më shumë nënat që i sjellin në shkollë. Ndaj na lejoni 10 minuta kohë dhe besoj se do t'ju kënaqim. Faleminderit. Kujtimi ndaj trimëreshave të Kosovës meriton pa fund të flasësh. Të tregosh për ato me dëshmi dhe respekt, pasi brezat duhet i njohin për të mos i harruar kur. Sot ne jemi mbledhur të festojmë pambarësinë e Kosovës, dhe në sallë janë të pranishme nënat, bashkëshortet, vajzat dhe motrat tona, sikur se njësoj që ndruan për kraburave, vëlezërve, babalarve në luftën për liri. Ato janë energjia jetës. Kujtojmë trimëreshat që falën jetën dhe rinin e tyre. Kujtojmë nënat dhe motrat të cilat ju të subëzua zemra, kur shikonim babën, vëllain, burrin, te kju vriteshin për para syve, dhe e bën dhimbjen forcë, duke shtrënguar fort në kraharor fëmijët e vegjël. Kujtojmë nënat, motrat, vajzat, që u keqtrajtuan, u përdhunuan, u masakruan psikologjikisht dhe fizikisht, por kur nuk e ulën kokën, dëshmuan krimet makabër serbe me krenari shqipe. Marte Tunaj, besoj se ju e njihni, gruaja e parë që mori guximin të dëshmonte dhe pasaj rreth 400 të tjera ju drejtuan gjykatës me denuncime të deklaruara publikisht. Nën Zahide Jasharin, nën Sal Jasharin dhe nën Aze Brahimaj, nënat e Uçikës që dhan jetën. Luljeta Shala, 21 vjeçare, e brigatës 113, e cila vdiq në një kurth. Dhe shumë e shumë të tjera, shqipe të Kosovës martire. Nderim dhe kujtes, gjithmonë ndaj tyre për të jetuar në zemra tona. Dhe tani një poezi e imja, ashtu sikur se do të lexoj edhe Olta një poezi timen po ashtu, për trimëreshat e Kosovës dhe për Kosovën. Trimëreshat e Kosovës. Një klithmë të doli nga shpirti, diku në erësirë të prit të bën. Uqë me fytyra njerëzish nuk ngopeshin me gjakun tënd. Të rahën dhe të përdhunuan, kujtuan se të po të poshtronin. Me baltën e tyre nuk të ndotën, lotët gëlltite kur nuk u trëmbe. Për ty që burgjeve të kalbën, kur dritën e djelit të mëmhuan, ti fladi bukur gruaje shqiponjë,
me krenari rrugë lirie ndriçove. Për ty që jeta ishte e shkurtër, të djegën, të vranë, të masakruan, nuk do të shuhet kujtimi i shtrenjtë. Gësheta të gjata bekuar bjeshkëve të Kosovës, je yllë në qiell që ndriçon jetë. Unë jam Olta, mamën e kam Gjakoves, babin e kam Dranicës. E mira të moj Kosova ime, me bujari, pjeshkësh kolot begatin, tok e pasër që të lakmaj. E gërsia, dashuri, pa fund unë kam për ty, me mërmali për viset e ty, tua, imbyllë syt me të pas pranë, e lidhër me letar, larkësi e jam, për zemrën e lirë e leshaj me ardhë, mojtri me Kosova i me martire, nuk të përkulli dimri se ti je pranverë, të kemi borgjë gjakun e rënis, je hon, lirie me shqipet ban folen, une një bi e asaj, tok jam, e kam një frym, fuqi tënde, me rrit gjësia e luginës, se rogoves e hedh shtatin, se madhështia jote. Letëftojmë një zë të duar trokitur në mesin tuaj, hera herës. Dhe jo vjen me dy këngë, mora fjalë edhe sus. Është Alketa Ratkoceri, një duartrokitje për Alketën. Dhe normalisht, vazhdoni të duartrokisni se zëri saj është i mrekullueshëm. Do të më besoni. Thank you.
bot, dashuria sjeton më, koha më por neska kojo. Tiron aeroplanim Ne pis padrita shpirtin tën Me bëryllan gjitin sot Ata që t'jesi tonin dëut Por të djesh me t'skaren si Nga ditrat e t'azua unë përpin Më të njesër me Nuk të silin që Shpes e marezi Më lene të qaj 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 Se këtë që Se miri ti ta bëj tani Se këtë që Se miri ti ta bëj tani I meritove Eduard Rokitjet. Edhe normalisht, jo vetëm kaq, po edhe Simon Cowell do t'ju kishte ftuar të ngriheni në këmbë me Eduard Rokitjet të mrekullueshme. Për këtë zë dhe për këtë talent shqiptar. Ju faleminderit të gjithëve dhe leti përkrajmë talentet shqiptar. Rita, Ora e Ardhshme dhe Dua Lipe, prandaj të mbështesim gjithë Alketën. Well done, Alketën. Dhe normalisht tani nga shoqata Arbëria, do të vi një vadhe mrekullueshme me motive nga Veriu. Ftojmë në skenë. Është një vadhe vërtet që do të jetë shumë emocionuese. Do ta shikoni sa bukur interpretojnë. Le t'i presim me Eduard Rokitje. Dhe normalisht janë kostumet kombëtare shqiptare që janë të mrekullueshme, vërtet janë një kolorit i pazëvendësueshëm. Gati? Thank you.
Dhe tani, ju kërkojmë ndjes për këtë ndërprerje të vogël, por do të vinë dy talent të shoqatës Arboria, të cilët do të vinë me një interpretim krejt ndryshe. Do të jetë një kërcim modern, i quajtur Arboria. Tani ftoj në sken për një recitim Ty Kosovë, poezi nga Eliza dhe nga të parët trashëgim Joni. Eliza? Oj Kosove imja, sa shumë që të dua, ti e vend gëzimi, ti e nën për mua, të dua Kosovë. Me të bukrin emër, të dua me shpirt, të dua me zemër, të dua shumë, si lulma në shoqe, të dua gjithnjë, pa lot në përfoqe. Bukurit e tua, ti jopin hi e shi, më rritet mua zemra, sepse sot jetoj në liri. Të dua, si lur e mirë, dhe uroj të jesh gjithmonë e lirë. Nga të pore trashegim, për mi krye kemi plis, është simboli shqiptaris, është i bavë se bojnë pis. Format e dryshme a i ko, ga veri u dej një jëg, dhe të përbashmet kanë, sa që leshe, sa jenë kësule. Shqiptore e kote shend, këtë simbol shqiptarie, nuk e gjeni as një vend, vese avru për e lirie.
Ejan e shini shqiptarin, shini sa bukën plisin gjan, kur e mban din krenari edhe pamin zbukurën. Faleminderit. Faleminderit juve. E di që po mërziteni, por le të presim tani të heqim pak mërzitjen dhe të shtojmë emocionet me vallja e pavarësisë. Le t'i presim me duar drokitje. Dhe më besoni, tani fillojnë surprizat. Qëndroni me ne. Shton jetona, tjeli hirim bitro jetona, reze kartan bi fusha kan ro. Ljova sot në mbretërin time, në përshengu i ligjerime, kur mbi kur sot u bën kajo. O, sot ka fest Kosova, kësini i madhë në zemrat tona. O, sot ka fest Kosova, prohora. Shtrepit jeli i lirisë, o kushat e arbërisë, erdi dita e pavarësisë, troje të lashtat tardanisë. Faleminderit. Dhe është vërtet një surprizë që për herë të parë prezantohet përpara jush këtu në Londër një këngë për pavarësinë e Kosovës nga Rapsodo dhe Kuksit, Agron Sopaj, Kujdesi Muçmata dhe Hamdi Elezi, të cilët i ftoj me duar trukitjen tuaj. Meqense ju na bëni surprizë dhe unë jo më kote vendosa në kokë për t'ju bërë surprizën tuaj. Mirë se erdhët dhe ju uroj sukses. Yeah.
na exorcim e fale varsi. Pe prea multe schede mereu, doi mai mura de reu, uitori și tarii, na exorcim e fale varsi. Bravo Kuksi. Ju faleminderit, ju lum goja. Nuk mund ta përjashtojmë nga këtë natë festive edhe një emër të cilin gjithmonë e kemi patur në mesin ton. Shpesh herë kemi qeshur, e kemi duar trokitur dhe i kemi komentuar ato bukurinë e batutave të tij. Le ta ftojmë Selman Lokaj. Por do t'i lutesha shkurt, se zakonisht Selmani e fillon këtu dhe e mbaron në ku? Urdhëro dhe këtë. Ju lutem varet nga gjatësia ime atër. Përshëndetje, mirëmbrëma të gjithëve. Vargjet që do t'i lexoj në radhë janë shkruar për pavarësinë e Kosovës, dhe të dytat kam shkruar për pavarësinë e Shqipërisë, ju kujtohet 100 vjetori. Të shohim radhë parë për pavarësinë e Kosovës. Kosovë për ty festojmë na sot. Kur në jetë mos qajmë me lotë, na vranë, dogjen e masakruan, por në fund lirinë fituam. Sa shumë gjaku derdh për ty për këtë ditë për pavarësi. Të gjithë këtu, sot jemi bashkue këtë ditë madhe me festue. Pavarësi shumë je vonue, mirë dim kusht ka pengue. Të kërkuam ditë e natë, kur pa ty su bëm rahat. Tërë ombrellën tash me shtri, mës me lën jashtë asë një shtëpi, në rënd të parë Mitrovicën, se kem gjallë Azem Galicën. Për Kosovë gjithër luftuam, të drejta tona i kërkuam, kur i ngritim në dy gishta, në than ju jeni terrorista. Për të mbrojt pragun në shtëpis, kur s'ke qenë tokë servis, jem një kom që duam liri, mbi të gjitha pavarësi. Faleminderit. Herojt tanë në Kosovë kemi Ibrahimin dhe Bacademin, kem Zahirin dhe Luanin që dhanë jetën për vatanin. Sot fillon një histori për Kosovë dhe për Shqipëri. Të gjithë bashkë të festojmë, shtetin e ri ta gëzojmë. Dile hanë për ne bojnë dritë. 500 vjetë pritim këtë ditë. Gëzimi madhë nuk ka kufi, ka një emër pavarësi. Roft Kosova, roft Shqipëria, Amerika dhe Anglia. Do t'i kallim fitilat e lames sot për ty oj pavarësi, do të bashkojmë nga troje tona me të madhën Shqipëri. Kam edhe 15 sekonda. Jam krenar. Kur ishte pavarësia Shqipërisë, dhe më thonë festa flamurit, unë personalisht nuk mujta me shku në Tiranë, por dhash këtë porosi. Flamurin e kam në zemër, Shqiponin e mbaj në balë. Edhe unë si ju, sot jam shumë krenar. Në Shqipëri nuk mu i shkova, por shqiptarve të fala u qova. Shumë urime për pavarësi, për flamurin kuqezi. Me dëshirë isha në Tiranë, më kam armali torte me në granë, sepse këtu në Angli rrallë sho torte në mësy. Kam ardhë sot me pa Tiranën, nuk kam ardhë për Ediramen. Kështu shprehet një vlonjat, i cili torte si rrinte në gatë. E dua thot Vlorën edhe Tiranën, por me shumë e dua nanën, dhe asaj kam premtue tortë në shpi për me que. Para flamurit gjithë për kulen, e pastaj tortës i vërsulen. Në TV media transportojnë, transmitojnë, shqiptarët tortën e masakrojnë. Këto pamje i pa tër bota, punë madhe me tortë e ungopa, kështo foli një kuksian që kështë zbritur në Tiranë. Një zëburri e ndëgjova,
i cili vinte nga Tetova, të falim në gjamitha dhe të bëjmë doan kisha, si thuan ju, a majmë është Edi Rama apo Sali Berisha? Faleminderit. Mikrofonin në fillim, pastaj. Faleminderit Selman, faleminderit, nuk i qëndrove një minutë, po me gjitha të, ne kemi surprizën e rallës dhe normalisht që do të ndezin salën. Tani ftoj të mrekullueshmit e këngës popullore tradicionale Arif Madana, një duar trokitje, për Parim Brati, Musa Dauti dhe Marlen Qelia. Këngët e tyre, le t'i lejmë pak surprizë se ata do të vazhdojnë me një, dy, tre, katër dhe do të presin duar trokitje të tuaja. Mirëserdhët. Shtete, këtu mbahen bashko, katër vila jete. Shqipja copa, copa, në pesaja shtete. Këtu mbahen bashko, katër vila jete. Oh, Sotina me kohë,
Gëzuar pavarësinë e Kosovës. Faleminderit të gjithëve, jeni të lirë në vallëzim, në valle tradicionale shqiptare. Faleminderit të gjithëve. Televizionist Al TV UK, mirë se vini tek në koncertin ton për pavarësinë e Kosovës. Zotëri Qirko, mirë se erdhe. Faleminderit që na erdhe për intervistën. Faleminderit ju që jepni mundësinë të komunikoj me gjithë shikuesit e televizionit Al UK TV, që është një krenari e Shqipërisë, një mundësi që na jep ky vend për të komunikuar, për të parë njëri tjetrin në Shqip, se është një mundësi që jo kudo është e lehtë, por na jep mundësinë ky vend i mrekullueshëm, ky vend që është model në të gjitha drejtimet, duke përfshirë dhe ruajtjen e vlerave kulturore, arsimore, vlerave historike, edhe kjo shkollë ku jemi këtu, që mësohet Shqip çdo javë, është kontribut i këtij vendi ku ne së bashku pra po jetojmë. Unë të falenderoj edhe një herë, është interesant edhe është për me të falenduar që je shumë aktiv dhe vazhdimisht gjindesh në për gjitha vendet ku popullata apo mrekullimtarët kërkojnë këndej. Po kjo është pjesë e punës së çdo diplomati, besoj, veçanërisht në ditë festash, sikur se është kjo e pavarësisë Kosovës, ku ne festojmë së bashku, shqiptarë nga gjitha trevat, festojmë këtë ngjarje të jashtëzakonshme, historike, të pritur në shekuj nga shqiptarët. Ne kemi fatin të gëzojmë drejt për së drejti, pavarësinë e Kosovës, Kosovën shtetë në vete, Kosovën me qeverinë e saj, Kosovën me administratën e saj, me diplomatë e saj, me ekipën e futbollit saj, që po në bën krenarve gjithë shqiptarve ku do ku jemi. Faleminderit. Para 30-40 viteve, ne gjithmonë dëgjojshëm Shqipërinë, ne ishë Jugoslavina atëherë se si po funksionon, si po hecë me atë krenarinë e madhe. Po, si e ndjeni ju veten, kur i keni dy shtete tani, një Shqipëri dhe një Kosovë, plus që kemi një diasporë të jashtëzakonshme gjithandej? Qenë janë dy shtete, nuk është në një problem. Qenë janë dy shtete, është një zgjidhje e caktuar. E rëndësishme është si ndjejnë popujt e këtyre dy shteteve, pra si shqiptarët janë këtej dhe andej kuftirit janë një, nuk i ndanë asgjë, nuk i ndanë kultura, nuk i ndanë tradita, nuk i ndanë historia, çdo përpjekje që kanë bërë historikisht
ata që nuk i kanë dashur të mirën Shqipërisë dhe shqiptarëve ku do ku jetojnë, ka qenë një tendencë për të ndarë në shqiptar, në kosovar, dhe çdo tendencë që mund të ketë dhe sot, qoftë dhe nga shqipfolës, po që i shërbejnë qëllimeve të mbrapshma për të ndarë në identitet kosovar, në gjuhë kosovare e tjera, është diçka që nuk i shërben unitetit kombit, nuk i shërben aspiratës erojnëve tanë, nuk i shërben asaj që populli shqiptar, kudo ku jeton, Kosovë, në Maqedoni, në Marzi, e kudo gjithë, duan. E theni gjithë bukur gjatë fjale sate në para se filloj koncerti që ky vit, ky shekull ishte shekull i shqiptarve. A do na vazhdoj, a do ke mundësi të mirë organizohme që të kemë edhe shekuj tjerë të bashkuar kështu dhe të kalojmë një shembul të mirë thellë që si duhet bashkëpunohet ne shqiptarët me zvete për të mbjetuar në këto treva që nuk është ku me ditë sa letë. E kam fjallën për Balkan përgjithësi. I thash se është shekull i shqiptarve sepse në fakt ky shekull ose fundi i shekullit kaluar kur orëzoj aspiratën historike të shqiptarëve. Është derdhur shumë gjak, shumë sakrificë, shumë mund, shumë vite burg, veçanërisht nga shqiptarët e Kosovës, për të mbritur në këtë ditë që dhe Kosova të jetë e pavarur, të jetë të ketë shtetin e saj. Prandaj them, ky është shekulli i shqiptarëve, pse realizoi këtë ëndër, padyshim sfida të reja na presin. Ti bëjmë këto kufi sa më të padukshëm dhe unë besoj që ideja e Shengenit Ballkanik është një ide e mirë, e cila jo vetëm do të zhduk kufit politik midis shqiptarëve, pra kufit politik që ndajnë shqiptarët në Marzi, në Kosovë dhe në Maqedoni, por do t'i afrojë ata me njëri tjetrin, jo vetëm në kuadrin politik pra të televizjes, por dhe në kuadrin e ekonomik, pra sepse ekonomit do fillojnë të funksionojnë në shërbim të njëra tjetrës, dhe në këtë kuadrë nuk ka rëndësi pastaj nëse ti do t'jetosh, po themi në Pej, apo në Kukës, në Tetov, apo në Pogradec, apo këshu me radhë, pra do t'jetë një teritorë ku do ku flitet Shqip, punojt Shqip, bashkëpunojt, shkëmben, ka shkëmbime ekonomike, dhe kjo është ajo që ka dhe Shengeni Ballkanik synon, pa mërësisht diskutime dhe është kretë normalit që të ketë diskutime, sepse për çdo gjë të re, edhe të panjohur ka diskutime, por qëllimi, përse i takon komunitetit shqiptar, është që të realizoj një teritor të përbashkët ku shqiptarët të funksionojnë si një etar. Pa dashur të futëme në pikat rëndësishme, apo të qënta, mini Shengenin interpretohet si puna mini Jugoslavi një farforme, edhe ata tha shumë bukur vëqishe tha në një mbledhje mduke ka qenë organizatë kombe të bashkume. Kur dihet që ne jemi paka shumë pa përgatitur ekonomikisht për të bërë një bashkim të tillë, a mendoni që është një hapi i momentit i mirë apo unë nuk besoj se jemi të pa përgatitur për një bashkim të tillë. Ju besoj duhet ta dini se për çfarë akuzohet Vučići në Serbi. Vučići akuzohet në Serbi pse duke lejuar mini Schengenin po krijon që Shqipërinë e Madhe. Kështu që duhet të hyjmë thelbit të çështjes, çfarë ka në vetvete kjo iniciativë që është përshëndet nga Shtetet e Bashkuara, nga Bashkimi Evropian, dhe që në fund-fundit është një bashkëpunim i natyrshëm, i nevojshëm dhe i domosdoshëm midis gjithë shqiptarëve kudo ku jetojnë. Administrata e Kosovës, opozita dhe pozita e kundërshtuan deri tani, a ka diçka që ndoshta është për të diskutuar? E rëndësishme është që është një proces që ka filluar, si çdo gjë të re do të ketë diskutime, do të ketë moskuptime, do të ketë dhe qëndrime të ndryshme, sepse është krejt normale që të jetë kështu. E rëndësishme është si një proces që tashmë ka filluar, edhe Malizi po i bashkohet, dhe unë besoj shpejt edhe Kosova do të jetë pjesë, përsa ko janë partnerët ta ndërkombëtar, të cilët si thash e kanë përshëndetur dhe e quajnë si një hap të mirë, pozitiv drejt integrimit tek njëri tjetri dhe më tej për të përgatitur për aspiratën tonë historike për të bërë pjesë e familjes përbashkët evropiane. Me sen se kje si kohën e ngjeshur, unë e po të liroj, po për në fund ta në tregon diçka për komunitetin shqiptar në Britaninë e Madhe në porosit veçantë. Jo, porosi, në base nuk jam unë që duhet t'ja porosit veçantë, sepse komuniteti shqiptar në Britani sot në vlerësimet tona, e është mbi 120.000 shtetas,
që banojnë dhe jetojnë këtu, totalisht të integruar, jemi krenar për ata që kemi, që në nderojnë, janë 1200 biznese që drejtojnë nga Shqiptarë, janë mbi 300 ose më shumë vajza e djemë që punojnë në sitin e Londrës, kemi mbi rreth 1000 student në universitetet britanike, pra janë gjithë të tregus që në bëjnë krenar për një komunitet shumë mirë të integruar dhe që e kanë pasuruar realitetin britanik, theme kanë pasuruar, pse ne si shqiptarë bartim vlera që jo të gjithë i kanë, si kurse është toleranca fetare, toleranca etnike, e gjitha këto me radhë, pra duke sjell dhe këtu në Britani, sot që në shumë ambjente diskutohet për intolerancë fetare e tjera, ne japim kontributin tonë, me shëmbullin tonë, të një bashkëtese të shkëlqyer si fetare dhe etnike, dhe këshu besoj që edhe pasurojmë realitetin e këti vëndi. Zotëri ambasador, të falenderoj shumë për kohën, të liroj tani e shimin e programe tjera, shpresojmë që të festojmë edhe pamvarësi një po bashkimin e shqiptarë për gjithësi një ditë. Faleminderit. Përshëndesë dhe. Për juve tani kemë grupin e Kuksit, cilët NKS kanë ardhë nga Shqipëria, për të marë pjesë në koncertin e mbetësisë Kosovës këto, për ta festuar mbetësinë e Kosovës, unë shpresoj që e kanë dje vetën mirë dhe ka pas një pritët mirë, një kosisht ne kemi një vetën krenarë që i kemë këta këto. Ju përshëndesë, faleminderit. Si vendos që të vini dhe kush u jo mundësoj dhe si ju personalisht e shpet dëshirën që të jeni prezent këtu në koncertin tonë? Në ratë parë ju falenderoj për intervjisën dhe të ju prezentoj unë Agron Sopa, jam Dje Lezi dhe Kujtisi Bëshmata me ftesë të Shëqatës Ardhëmëria dhe të Zotit Lëtvi Vata. Kemi arë nga Kuksi me një këngë surpriz, Enkas, për pravarësinë e Kosovës, e cila e pa dhe ju që dha rezultat ishte e pikante për ditën e sotme. Gjithashtu, i falenderoj gjithë spektatorët këtu që ishin mbledh për mbështetjen dhe gjithë organizatorët, ishte një kënaqësi shumë e madhe. Ne vetë na bëhet një surprizë mirë. Me të drejtën na bëhet një surprizë mirë se kishi ardhur pikërisht për neve. Si po nini veten që i shërbeni diasporës tash me një këngë të tillë? Është mirësi e madhe të jesh në mesin tuaj, të vish nga Shqipëria, nga Kuksi, edhe të përfaqësosh vlerat e një rrethe, një treve para këtij komuniteti kaq bujar, kaq tamël, shqiptar, shqiptols. Duke i uruar gjithë shqiptarëve, kudo që janë, marrësi, fat, jetë, gjatësi. Duke i uruar pavarësinë e 12 të Kosovës, edhe ju si stafi Televizion Alt TV, ju përshëndesim, ju urojmë nga Kuksi gjithat mira tuaja. Të falenderoj aty dhe shumë. Kuksi njihet si vendi që ka bërë strehimin më shumë të shqiptarëve gjatë luftës. Të Kosovës e kam fjalën, mos tham krej Shqipërinë, ama Kuksi ka qenë si dera e parë. Si nini vetëm tani që vini prej Kuksit dhe na këndoni këngë për mbetësinë e Kosovës mas 12 vite, zotëri nderuar? Në radhë të parë ne jemi shumë të kënaqur sepse tani po shohim shqiptarët më të bashkuar, më të organizuar, jo si në vitet 99 dhe për këtë jemi shumë të kënaqur dhe ju falenderojmë dhe ju urojmë 12 vjetorin e pamvarësisë. Kudo shqiptarëve kudo që ndodhen dhe edhe ju si staf ju faleminderit për intervistën. Gjithsesi ju falenderoj edhe një herë, ju falenderoj që pritet edhe për intervistën e shpresojmë që shihemi në festa tjera kështu së bashku. Teleshikues të ALB UK TV, tani kemë zotëri Lutfi Vaten që do të na njoftoj pak a shumë për organizimin e koncertit për pambarësinë e Kosovës dhe i falenderoj Nikos se ishte ka bënë organizim jashtë zakonisht, si zakonisht që organizojnë gjëra të tilla. Të përshëndes zotëri Vaten. Ju të faleminderit. Faktikisht ne si gjithmonë organizojmë aktivitete të tilla, qoftë për pavarësinë e Kosovës, festën e flamurit, një qershorin ditën e fëmijëve, edhe shumë programe dhe aktivitete të tjera në bashkëpunim me shoqatat të tjera, ku jam shumë i lumtur, sot faktikisht jam shumë i gëzuar nga pjesëmarrja edhe nga bashkëpunimi me shoqatat të tjera që ishim sot në këtë organizim. Mbi gjitha ne jemi të fokusuar kryesisht tek shkollat shqipe, që Ardhmëria ka një sër shkolla shqipe me një staf të kualifikuar dhe vetë programi dëshmoj sot sepse sa të përgatitur dhe sa të aftë janë ato fëmijë. Ne pavarësisht kësaj që pavarësia Kosovës apo festa flamurit, ne jemi shqiptarë kudo që jemi, ne jemi së bashku sepse na bashkon gjuha, na bashkon flamurin, na bashkon gjaku, na bashkon gjeografia. Prandaj
nuk do vazhdojmë, gjithmonë që të punojmë edhe me projekte dhe aktivitet tjera. Fill pas ti projekti, tani fillojmë përgatitjet për 1 qershorin, që është edhe 10 vjetori i ditës së fëmijëve që festojmë në Golden's Green Park, në Childfields Park, edhe dita e komunitetit që quhet, kur parashikojmë një pjesëmarrje shumë të madhe, mos themi shifra, por që tash kjo fest është kthyer një fest tradicionale për shqiptarët në Britani, ku dihet që diela e parë ose e diela e fundit e muajit maj është dita e fëmijëve që festohet në Childfields Park. Më tregu pak për ndjenjen tënde kur është festa e mbretërisë së Kosovës, tani si po festohet çdo 12 ditë. Tani ne normalisht ndjehemi shumë mirë, jemi të kënaqur dhe Kosova tash po ecë në ritmin e saj. Shpresojmë që edhe me krijimin e qeverisë re, një qeveri besuese për popullin e Kosovës edhe për gjithë ne, shpresojmë që të bëhet më mirë dhe mendojmë që të bëhet më mirë, sepse me të vërtetë ndoshta është një koalicion që do funksionojë edhe ku i kemi gjithë përmisat të një kryeministri që shpresojmë shumë tek ai në bashkëpunim me kabinetin e tij. Sot i vatat faleminderit edhe një herë, shihni në emisionet e ardhshme apo në programet e ardhshme të organizuara nga ju. Shumë faleminderit, por duhet bëj një falënderim të veçantë për Alp UK TV, si gjithmonë ky televizor që mbështet fuqishëm në gjitha aktivitetet e komunitetit shqiptar në Britani, edhe duhet ta bëjmë të qartë, pavarësisht se edhe unë në reklamën që kemi bërë, kemi thënë sponsor kryesor është Alp UK TV, sepse sponsor, sepse asnjëherë e ka bërë gjithmonë falas për të gjitha shoqatat, edhe ky televizion meriton një mbështetje, meriton një falënderim të veçantë nga gjithë komuniteti shqiptar në Britani. Ju falenderojmë për zemërsisht edhe në shpresojmë që në të ardhmen kemi bashkëpunime afatgjatë me këtë televizor. Gjithsesi, faleminderit për organizimet që i bë për gjithë shqiptarë gjithandej që je shumë aktiv në përgjithësi. Kam qenë, jam edhe do jem.